Banorët e fshatit Arapaj në njësinë administrative Rashbull në Durrës prej kohësh janë ankuar në lidhje me ndotjen e lartë mjedisore në të cilën bashkjetojnë. Një kanal i ujrave të larta është kthyer në shqetësim ditë për ta. Prej kohësh kanali ka humbur funksionin e tij, pasi sipas banorëve dikur shërbente për ujrat e larta, ndërsa tashmë mbart vetëm rreziqe. I të mbushur me mbetje dhe i papastruar kur, ky kanal është kthyer në shqetësim serioz për shëndetin e tyre. Këta të fundit shprehen se aroma keqe ndihet kudo, ndërsa janë prezente dhe insektet. Bëjnë politik për të marrë votat në erën e atyre mbeturinave që lajnë edhe në det, ky shkon në det, edhe është kanali ujrave të larta. Kanë thënë që do të mbulojnë dhe nuk e mbulojnë. Më përpara, para demokracisë, këto mbeturinat që rojsh kanali, makina mbrapa nuk e ite aty, po e qonin ku ishte për të quar. Kështu që isha la vën që ndorë. Që është nevoje me thonë, le që dritare nuk havet, po tu më falë për shprejen, gjithë ujë dhe zezë që shëfë të kanalin, këtu gjithë të shkarkohen. Dhe këtu vjen era, mu shkojnë modhe, mizë modhe, qërpësiliku modhe. Nuk ka gjo matë krim edhe matë degjernumë se këtë vjenë këto. Po na pengonë, ose s'na pengonë. Kanali edhe në mbeturinë që lartë. Banorë thonë se saher që ka fushata elektorale, vijet vëmëndja të ky kanal, por më pas premtimet harohen. Urdhro, edhe letë më shikoj, edhe letë jetë, letë më marri kamera, që po ankojnë për atë atje, edhe u kam thënë kur janë votat, ore, si su vjen zorë që rrini këtu, edhe nuk thoni një lafë që duhet, po thonë bëjmë propagandë vetëm për vota. Shire. Tu vetëm kryma ka morra, qelpçilliku mëdh, pislliku mëdh, zhulli mëdh. Bashkia, legët nëna i merë kokër më kokër, një më një, nuk nga kalon i grom legu pa në morë. Mirë shua për keqës. Po shlen këj pa pakujtës, vjetë i merë me dhunë, ti merë të elektriku këj, s'ka nevoj me ashodi, ndash pakujtës, ndash pakujtës. Gjelbrimi mëdh, rrugë këtu ke unazo, nga kanë futë në burg, nga kanë dasi dy Gjermanit, Gjermanit i ndore me Gjermanin përëndimore. Ne jemi ajo linje këni më tanë, se s'kemi duhet me shumë shkëzet të danë plajë una. Me afrimin e ditëve të nxehta, shtohet dhe problematika mjedisore në zonë.